Wa rahmetullahi ve berekatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të gjithë ju të dashur, kudo që jeni. Ju përshëndesim nga xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jemi në momentet e fundit para namazit të drekës dhe me keqardhje them apo me lot në sy do të ndahemi nga xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga vendi më i dashur i tij edhe për ne. Nga vendi ku priti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e nderuan dhe respektuan atë. Dhe pak orë na kanë ngelur që dhe ne do ndahemi prej këtu me lot në sy nga Medina e bekuar. Sikur shikoni dhe vetë që këtë vend e ka beku Zoti xhele xhelaluhu. Por ndahemi me një shpresë që përsëri të jemi te ky vend, te kjo xhami, te këto namaze, te këto vende që fitohet shpërblimi dhe mirësia e Zotit xhele xhelaluhu. Dhe mbas saj do të udhëtojmë për në Mekën e nderuar. Mbas veshjes së ihramit edhe nijetit për umrën, inshallah do të udhëtojmë drejt Mekës së nderuar. Edhe të gjithë ju ju lajmë nën kujdesin e Zotit xhele xhelaluhu. Lusim Allahun të na falë, të na mëshirojë, të na i ketë pranuar gjitha adhurimet në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, namazet tona, sadakat tona dhe gjitha mirësitë e tjera. Edhe jemi lutë edhe për ju që Allahu të mëshirojë, të begatojë dhe të mbrojë. Edhe themi dhe sot, o Zot, zbrite mëshirën dhe rahmetin tënd mbi të gjithë të dashurit tonë besimtarë dhe besimtare, zbrite mëshirën dhe rahmetin tënd edhe për mbi të gjithë ato të dashur besimtarë dhe besimtare kudo që janë, Zoti t'i mëshirojë inshallah. Allahu ju bekoftë gjithë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku e mbyll ti? Ku e mbyll ti? Ku e mbyll tash?